Forumi në vetvete synon që të sjellë në vëmendjen e publikut në radhë të parë të komunitetit të biznesit, se cila është platforma ekonomike, alternativa ekonomike që forcat kryesore politike në vend kanë parashikuar në programet e tyre elektorale. Natyrisht, platformat e shpalosura sot do të jenë një mundësi e mirë për komunitetin e biznesit për të ballafaquar nesër në zbatim, në praktik, zotimet e sotme me realitetin, përsa i takot forcës politike që do t'i fitojë zgjedhjet dhe do të ketë të drejtën të qeverisë vendit. Më lejoni të paraqes edhe një organizatorët e forumit ekonomik që janë Dhoma Amerikane Tregtis, një organizatë e konsoliduar që operon prej 13 vjetësh në mbrojtje të interesave të bizneseve anëtare të saj. Dhoma Amerikane Tregtis në Shqipëri është një organizatë private e biznesit e angazhuar për të ndihmuar në përmirësimin e klimës së biznesit në Shqipëri, si dhe në përmirësimin e imazhit të biznesit shqiptar në tregjet amerikane dhe ndërkombëtare. Organizatori tjetër është revista Monitor, e vetmja revistë javore ekonomike në Shqipëri me një profil të konsoliduar në tregun mediatik dhe një portal të lajmeve ekonomike monitor.al. Po ripërsëris rregullat e forumit ekonomik, në dy sesionet e para kemi dy të ftuar nga përfaqësues të dy koalicioneve të mëdha politike në vend. Në sesionin e parë ishte ministri i ekonomisë zoti Florian Mema si përfaqësues i koalicionit të djathtë. Në këtë sesion përfaqësues i koalicionit do të majtë do të jetë me ne kryetari i Partisë Socialiste të Opozitës, zoti Edi Rama. Të intervistuarit janë njoftuar se kanë në dispozicion 45 minuta për t'u përgjigjur të njëjtave pyetjeve apo çështje, të cilat kanë ardhur nga komuniteti i biznesit dhe me një bord që i ka përgatitur këto pyetje, një bord i përbashkët i revistës Monitor dhe i Dhomës Amerikane të Tregtisë. Për secilin pyetje intervistuari ka në dispozicion rreth 2 minuta afërsisht, ka gjithashtu në dispozicion një kohë të caktuar të shkurtër në fillim dhe në fund të intervistës për të drejtuar një mesazh jo elektoral në këtë rast, por ju në sallë, por dhe ata që na ndjekin përmes ekraneve të televizionave. Kujtoj edhe njëherë që telefonat i kemi të fikur dhe që ju në sallë, ju lutem, mund të duartortisni në fillim dhe në fund të intervistës, por nuk janë të mirëpritura, do ta thosha kështu, reagimet emocionale apo ovacionet gjatë zhvillimit të intervistës. Në qoftë se nuk kam marruar gjë tjetër, ftoj në zotin Edi Rama që të zërë vend dhe të fillojmë intervistën në kuadrin e forumit ekonomik. Urdhoni zoti Rama. Mos erdhët. Po, do ta kemi të kronometruar në mënyrë të barabartë me parafolsin tuaj. Atëre, përpara se të kalojmë te pyetjet, sipas formatit të forumit ekonomik, keni një kohë të shkurtër në dispozicion për të drejtuar një fjalë apo një mesazh të shkurtër për audiencën këtu në sallë dhe ata që na ndjekin përmes ekraneve të televizionit. Urdhoni. Faleminderit për ftesën. Është një mundësi më shumë dhe e çmoj pranin tuaj për të komunikuar lidhur me gjëra që mbase janë dëgjuara për ju, tani më u bëdit që ne flasim për këto gjëra, por gjithsesi besoj që në një audiencë të tillë marrë një peshë më të rëndësishme. Spari, ne besojmë që jetojmë një fazë të shterrimit të modelit ekonomik të rritjes pa punësim. Jetojmë një fazë kur duhet të shohim përtej këtij modeli, duke synuar të ndërtojmë një tjetër model, i cili duhet bazohet tek domosdoshmëria për një ekonomi prodhuese, për një zhvillim rural modern dhe qëndrueshëm, si dhe për shërbime cilësore. Sot jemi të gjithë vetëdijshëm se jemi përballë një borxhi që rrezikon të dalë krejtësisht nga kontrolli, jemi përballë rënjes drastike të një mbështetje
shumë vjeçare dhe strategjike për ekonominë tonë për emitancët, i në përbalë rënjës dramatike të ardhurave nga industria e ndëtimit, dhe i në përbalë një situate ku shterimi i modelit të ndjekur dhe i mësot koincidon me një situatë jo patlume në ekonominë globale. Kriza e vendeve fqinj me patjetër që ka ndikuar drejt për drejt mbi Shqipërinë, qoftë në formën e ardhjes së mbrapsht të shumë emigrantëve që i shtohen rradhëve gjata të papunësisë përgjithsisht, ose që nuk gjejnë kushtet për të investuar kursimet e tyre, qoftë në formën e rënjes së të ardhurave nga puna e tyre atje. Por, për te kësaj, edhe në formën e një transformimi organik që po pëson dita ditës bota ku ne duam të integrohemi dhe përkatësisht familja europiane. Është një sfidë shumë e madhe sot të ndërtosh një politikë të re që të fokusohet tek punësimi. Është një sfidë shumë e madhe sot që të riorganizosh gjithë mjedisin për t'i dhënë një shtytje të re sipërmarrjes. Është një sfidë shumë e madhe sot që në funksion të rimëkëmbjes të rindërtosh shtetin që praktikisht në këndvështrimin ton është tërsisht i çmontuar. Është i çmontuar në pikpamje të integritetit dhe të efektshmërisë së pushteteve kushtetuese. Është i çmontuar në pikpamje të integritetit dhe të efektshmërisë së institucioneve që lidhen drejt për drejt me ecurinë e ekonomisë dhe me mbarvajtjen e sipërmarrjes. Panorama e përgjithshme besoj që dihet dhe besoj që gjen përgjithsisht konsensus në këndvështrimin e sipërmarrjes. Ajo që mbetet për t'u ballafaquar është cila është rruga dhe cilat janë mjetet për të dalë përtej kësaj krize. Në anë tjetër, unë besoj që kriza është edhe një mundësi. Çdo krizë është një mundësi, çdo krizë është një shans, çdo krizë është në të njëjtën kohë edhe një rrugdalje e re. Ne duam ta shohim dhe ta shfrytëzojmë këtë krizë si një mundësi, si një shans, si një rrugdalje. Dhe besojmë shumë që do t'i dalim. Faleminderit zoti Rama, ju ftoi në bashkëzgjedhimin në formatin pyetje përgjigje. Do të kemi dy bllokë pyetjesh, e para do të bllokut i parë do të ketë bëjë me burimet e rritjes ekonomike dhe me modelin e zhvillimit, kurse pjesa e dytë, bllokut e dytë me politikat fiskale. Pyetja e parë për ju është kjo. Cilat janë fushat e ekonomisë, të cilat sipas jush, si pas koalicionit të majtë, do t'jen forca kryesore për rritjen ekonomike në planin afat mesëm dhe në planin afat gjatë? E preka pak, unë besoj se ne jemi të detyruar që të shohim përtej modelit të ndjekur deri më sot. Ky model ka shterruar, nuk prodhon dot më as energji të reja, po as stabilitet ekonomik dhe financiar. Ne besojmë që një hapësirë e pashfrytëzuar është hapësira rurale e vendit dhe një plan i mirë konceptuar dhe një proces i mirë mbështetur për një zhvillim modern rural
do të na jepte mundësinë që të ndërtonim një nga tre shtyllat e modelit të ri ekonomik. Së dyti, një ekonomi prodhuese bazuar në investimet prodhuese është një tjetër shtyll që ne duam të ndërtojmë për të mbështetur maksimalisht shtimin e investimeve që prodhojmë dhe për ta shoqëruar këtë me kualifikimin e krahut punës. Një nga problemet më të mëdha që ka sot Shqipëria dhe një nga pengesat më të mëdha për të rritur volumin e investimeve. Dhe së treti, sigurisht që Shqipëria mund të bëjë shumë edhe në drejtim të shërbimeve. Turizmi mbetet një nga shërbimet kryesore, por një turizëm i konceptuar krejt ndryshe nga sa është konceptuar deri më sot. Dhe të treja këto së bashku, të para jo më si pjesë të një modeli që zhvillohet brenda territorit të Shqipërisë, pa lidhje me çfarë ka dhe çfarë ndodh rreth rrogu, por si pjesë e modelit që zhvillohet duke shfrytzuar konjunkturën e re gjeopolitike në hapësirën shqiptare dhe në hapësirën e rajonit. Unë besoj që shteti i ri i Kosovës është një partner potencial shumë i rëndësishëm në funksion të rimodelimit të rrugës sonë të zhvillimit ekonomik, ashtu si ku në besoj se marrëveshja e realizuar midis Kosovës dhe Serbisë që i jep fund praktikisht shpërbërjes së ish Jugosllavisë dhe e vendos në një pozicion tjetër gjithë rajonin, është një tjetër arsye për të parë dritë në fund të një tuneli që e ka penguar ndërveprimin dhe bashkëpunimin rajonal me fokus ekonomin. Kështu që nga njëra anë, çka thash për modelin ekonomik në pikpamje të zhvillimit rural, me synimin e rritjes së prodhimit bujqësor dhe blektoral, me synimin e rritjes së industrisë agrobiznesit, në planin e investimeve prodhuese, duke filluar nga investimet strategjike dhe në planin e turizmit, janë absolutisht lidhura me domosdoshmërinë për një projekt strategjik kombëtar që ne do ta realizojmë bashkëpunim me qeverinë e Kosovës. Zoti Rama, si mendoni ju dhe forca që ju drejtoni që të ndikoni në rritjen ekonomike të vendit në planin afat mesëm, cilat do të jenë nxitjet publike në ekonomi? Ka dy anë kjo medalje. Njëra është si do të strukturojmë rrugdaljen nga kriza e ekonomisë familjare shqiptare dhe paralelisht me këtë si do ristrukturojmë rrugdaljen nga kriza e ekonomisë kombëtare. Ne besojmë shumë fort që ka një problematikë shumë më komplekse se sa ajo e sistemit fiskal për të hapur rrugën e zhvillimit. Dhe është një problematikë që është nënvizuar qartësisht, besoj unë, edhe nga dhoma amerikane tregtisë, edhe nga të tjera struktura përfaqësuese të biznesit, qoftë biznesit të huaj që operon në Shqipëri, qoftë biznesit vendas nëpërmjet përfaqësuesve të vet, dhe që lidhet me shtetin, me mos funksionimin e administratës, me mos funksionimin e sistemit gjyqësor, me mos zgjidhjen e çështjes pronës, me paparashikueshmërinë e sistemit fiskal, me mos kualifikimin e krahut punës, dhe me mungesën, ndoshta kjo është e para, nuk dreshtohet për nga rëndësia, me mungesën e lirisë së konkurencës
dhe ekzistencën e një njëje shumë shtrënguese për ekonominë që lidhet me klientelën e pushtetit. Mungesa e lirisë konkurencës në Shqipëri është një problem jashtëzakonisht dramatik. Dhe nga tjetër mungesa e marrëdhënieve normale kontraktuale mes shtetit dhe sipërmarrjes. Borxhet e mëdha të akumuluara nga sipërmarrja për shkak të mungesës së seriozitetit të shtetit në marrëdhëniet kontraktuale me sipërmarrjen, duke filluar nga rimbursimi i TVSH-s tek pagimi i punëve të kontraktuara dhe tek gjobat e arbitraritetet e tjera, përbëjmë një kompleksitet që besoj unë duhet adresuar energjikisht dhe me shumë forcë qysh në fillim për të çliruar energji të reja dhe për të krijuar një marrëdhënie të re mes shtetit dhe sipërmarrjes. Kalojmë te çështja e punësimit, zoti Rama, si mendoni ju se do të gjeneroni rritje të punësimit? Cili është këndvështrimi i forcës tuaj politike ndaj punësimit? Cilat janë aspektet kyçe ku do të ndryni politikat më të rëndësishme që planifikoni të nxisni? Tani këtu jo më kot kam marr disa shënime për qenë shumë i sakt në gjërat që do them, sepse ne kemi vendosur një objektiv shumë ambicioz, besoj unë, por ne e besojmë këtë objektiv të arritshëm. Objektivin e krijimit kushteve për 300.000 vende të reja pune në 4 vitet e ardhshme. Gjysma e të cilave ne besojmë se është plotësisht e mundur që të krijohen në hapësirën e zhvillimit rural. Kemi modele suksesi që flasin për realitete të vogla, por që mjaftojnë si shembuj nxitës ku ka papunësi zero në hapësirën rurale shqiptare dhe ku madje në ato periudha të vitit që prodhimi bujqësor ka nevojë për krah pune, hapen vende të reja pune për njerëz të ardhur nga zonat rreth. Pjesa tjetër i përket zhvillimit të ekonomisë prodhuese. Dhe ne jemi të bindur që nuk mundet dot ta nxisim punësimin thjesht me ligje dhe me lehtësira të shkruara nëpër ligje, por duhet marrim pjesë aktivisht vetë si qeveri për të financuar hapjen e vendeve të reja të punës, për të financuar nxitjen e punësimit. Dhe plani ynë është që në 4 vite të ardhshme të financojmë 120 milion dollar për të krijuar mundësi për punësim të drejtë për drejt për 40.000 njerëz dhe rreth 12.000 vende pune shoqëruese. Në të njëjtën kohë, ne jemi shumë të interesuar dhe shumë të vendosur që të hedhim hapët e parë për ta përfshirë detin në ekonomi. Jemi vetëm i vendi me zveut që nuk e ka detin pjesë të ekonomisë vetë. Jemi i vetëmi segment në mesdhe ku ndërpritet gjithë qarkullimi i madh i anijeve, qoftë tregtare, qoftë turistike, dhe jemi i vetëmi vend që jemi buzë detit dhe praktikisht jetojmë ekonomikisht me kurriz nga detit. Ne besojmë që në zhvillimin e industrive që lidhen me detin ka potencial për 15.000 vende të reja pune. Ashtu si kundër, besojmë që ka potencial në Shqipëri për 4.000 vende të reja pune për zhvillimin dhe që mund të krijohen nga zhvillimi i industrisë dhe teknologjisë së informacionit. Po ashtu, ne besojmë që rreth 11.000 vende pune mund krijohen nga politikat e reja mbështetëse për turizmin. Ndërkohë që
Ne jemi absolutisht kundër mënyrës se si është ndërtuar skema e ndihmës ekonomike me rreth 50 milion dollarë që çdo vit harxhohen për të dhënë lëmosha që janë kthyer në lëmosha politike fatkeqësisht për njerëz që janë në gjendje të punojnë, janë fizikisht dhe në moshë pune dhe praktikisht jetojnë jashtë shoqërisë dhe mbahen me këto lëmosha. Ne fondin e ndihmës ekonomike do ta ndajmë qartësisht në dy pjesë. Në një pjesë që është pjesa më e vogël, që do të shkojë për ata që nuk janë në mundësi fizike për të punuar dhe gjithë pjesa tjetër do t'i bashkohet një fondi të posaçëm që ne do të ngrejmë për punësimin. Njerëzit që janë pa punë, sepse nuk duan punojnë, është zgjedhja e tyre, shteti nuk ka pse t'i mbajë me lekë. Njerëzit që janë pa punë dhe duan punojnë, ne kemi detyrën t'i japim mundësinë që të përfshihen në punë dhe kjo përfshihje në punë të bëhet duke mos ju garantuar detyrimisht punë full time, por duke ju garantuar një pagesë shumë më konsiderueshme se sa lëmosha e ndihmës ekonomike, përkundër një pune që është shërbim në komunitet, që është punë në shërbimet sociale edhe me radhë. Zoti Rama, do të kërkoja bashkëpunimin dhe mirëkuptimin tuaj të jemi pak më konciz për të akomoduar të gjitha pyetjet. Kalojmë në pyetjen tjetër, si do ta menaxhonte Partia Socialiste koalicioni majt borxhin publik kur dihet që ai gjendet midis dy rrezikeve, nga njëra anë rreziku i rritjes dhe nga ana tjetër nevoja për nxitje publike në ekonomi. Ju e ndërprisni në çdo moment që unë shkel afatin. Fatkeqësisht ne kështu e mësuar, po besoj që kemi kampion, që unë nuk hyrë kampionat e shkeljes afatit. Vazhdojmë në temën jam kështu. Ju lutem në pyetje. Kategori e dytë në këtë. Kemi në pyetje. Për sa i përket borxhit, unë besoj që ndajmë gjithë një ditë shqetësim, dhe kur them gjithë kam parasysh institucionet ndërkombëtare, kam parasysh vetë sipërmarrjen, edhe ne, edhe ekspertët e botës universitare, që e para rritja e borxhit nuk ka sjell as rritje ekonomike, nuk ka sjell as punësim, dhe e dyta, rritja e borxhit ka prodhuar një gjendje që sot është alarmante. Po t'i referohemi 4 mujorit parë të 2013-ës, jemi në kushtet kur realisht duhet të rënqethemi për situatën, sepse ka një tejkalim shpenzimesh dhe një mos realizim të ardhurash që ka quar një tejkalim dramatik të deficitit buxhetor. Dhe llogarisni që vetëm në këto 4 muaj deficiti është 22.5 dhe 3.7 më shumë se sa programi 4 mujori i fillim vitit dhe 11 milion më shumë se sa 4 mujori i 2012. Tashti, to janë sigurisht konstatime mbi çka është, pyetja juaj është çfarë do bëjmë ne? Ne do të fillojmë më njëherë bashkëpunimin me FMN-n, do të fillojmë më njëherë bashkëpunimin me sipërmarrjen dhe do të fillojmë më njëherë një punë për ristrukturimin e borxhit. Faleminderit zoti Rama, kalojmë te pyetja që ka të bëjë me investimet e huaja në vend, cilat politika do të ndihni ju për të rritur investimet e huaja? Po, unë ju thash, ka një mit në Shqipëri që taksa e shesh 10% është faktikisht autostradë për investimet e huaja dhe prandaj Shqipëria në fakt s'ka asnjë kilometër autostradë sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Ne nuk besojmë që për investimet e huaja sekreti qëndron tek taksat e ulta. Sigurisht taksat e ulta janë një element, por që të kërkosh të shtosh investimet e huaja në masën që ka nevojë vendi dhe të mos kesh zgjidhur çështjen e pronës, të mos kesh një sistem gjyqësor të besueshëm,
mos kesh fuqi punëtore të kualifikuar, mos kesh një plan të përgjithshëm kombëtar të hartuar dhe të miratuar që t'i japi investitorëve garanci në vizionin dhe për projektet e tyre. Të mos kesh një kadastër shumë qëllimshëm, të mos kesh sistem fiskal të parashikueshëm, të mos kesh një sistem të administrimit fiskal të ndershëm dhe të drejtë me sipërmarrësit. Të mos kesh fare administratë publike, sot ne s'kemi fare administratë publike. Të mos kesh informacion publik që të jetë statistikor, të jetë demografik, të jetë i shpejtë, të jetë koherent dhe jo me kontradikta siç është sot. Dhe mbi gjitha të jetë transparent. Të mos kesh rende siguri dhe të jesh në kushtet kur krimi është ulur këmkryq dhe disponon lidhje direkte me kupolën e Ministrisë Brendshme. Dhe mos kesh një mjedis konkurus, e përsëris, kjo nuk është e fundit, po është kapagu, mos kesh një mjedis konkurus me ende regulatore profesionale dhe me një mjedis ku vlerësohen idetë, vlerësohen propozimet, vlerësohen kompetencat e kompanive dhe nuk dominohet nga koncesionet pakërkuara që i kërkojnë ata që një gojën e kanë të veshë i kryeministrit dhe dorën e kanë të xhepi i sipërmarrjes në emër të kryeministrit. Gjitha këto e bëjnë pamundur. Atëherë, këto që thash mos i kesh, ne do bëjmë shmos që një nga një ti kemi, duke filluar nga zgjidhja e çështjes pronës që ka tre elemente. Elementin e pronarëve, e kemi pyetur vetë, vetëm për çështjen e pronës, zoti Rama, kalojmë te politikat fiskale. Forca që ju drejtoni dhe ju jeni për taksën progresive, komuniteti i biznesit kërkon përgjigje konkrete për pyetjet, cilat do të jenë shkallëzimet që do të përdorni për taksën e korporatave, për taksën e dividendëve dhe tatimin mbi të ardhurat. Tani ju e pyesni si gazetar apo si i zgjedhur nga dhoma amerikane tregtisë, sepse dhoma amerikane tregtisë e di shumë mirë që ne nuk jemi për taksën progresive kur vjen puna tek fitimi i kompanive. Këtë e kemi thënë dhe unë po përfitoj nga rasti ta përsëris. Që do thotë çfarë? Që do thotë që ne kemi folur për vlerën e progresivitetit, një vlerë që na ndan qartësisht nga pala tjetër, si një vlerë që do ta jetësojmë në mënyrë klasike tek taksa mbi të ardhurat personale dhe tek dividendi, ndërkohë që tek fitimi i kompanive ne do kemi vetëm dy nivele. Një nivel për biznesin e vogël, nëse mund ta fusim këtu, që sot është njësoj si i madhi dhe i bie pastaj që furra bukës paguan më shumë se sa 15 kaçi. Pra, një nivel do ta përgjysmojmë atë, ndërsa tek kompani do ruajmë vetëm një nivel. Tashti, sot është 10%, unë e kam thënë dhe përsëris prapë këtu që në radhë parë ne në 100 ditë të para do të ndërtojmë strukturën e re komplet të marrëdhënieve me biznesin dhe njëkohësisht do t'i japim biznesit prova se rritja e 10%-it është rezultat i nevojës dhe i mundësisë për të marrë një shërbim më të mirë. Qofse ne rrisim taksën dhe biznesi vazhdon të paguan siç paguan sot, që nuk paguan 10%, mesatarja e analizuar prej nesh që del nga xhepi 10% merr shteti. Një pjesë tjetër e merr po shteti po në formë gjobash, pjesën tjetër e marrin nëpër xhepa taksidarët e shtetit, mesatarja është 22%. Sot 22%. Ne do të mbajmë një nivel të ulët që do ta konsultojmë dhe do ta vendosim bashkarisht, por vetëm mbasi të ndërtojmë një strukturë në dispozicion të biznesit që biznesi të ndjehet shumë mirë kur të paguaj më shumë dhe jo ta ketë si shtesë kati pa leje këtë pagesën më shumë mbi të gjitha këto kate pa leje që sot janë përballë çdo biznesmeni në formën e gjobave, të rishfeteve, të
bakshisheve dhe më radh. Zoti Rama, si mendoni ju për aplikimin e TVSH-s të përshkallëzuar? Edhe kjo pyetje vjen nga komuniteti i biznesit. Ne kemi disa, do të bëjmë disa ndërhyrje tek TVSH-ja. Por në parim ne mendojmë që duhet ruajtur një nivel, sigurisht kera vjen do të heqim të vëshën për makineritë prodhuese, dhe heqim realisht, dhe nuk do heqim si që hoqim këta që vunde një listë se ku të shkonit bleni makineritë, po do heqim realisht të vëshën për makineritë prodhuese, do të heqim të vëshën për një sër ushqimesh bazë, do ta ulim të vëshën për faturat e energjisë për konsumatorët familjarë, do të ndërhyjmë tek TVSH-ja për inputet bujqësore, dhe pastaj, basi të bëjmë një skanim të plotë të gjithë situatës, sepse gjëja që ne sot vetëm mund ta parashohim me spekulime, por nuk e dim realisht, është kush është situata reale e ekonomisë, kush është situata reale e sektorëve, kush është situata reale e thellësisë së gropës që ka buxheti jonë. Vetëm atëherë do mund të diskutojmë për ndërhyrje më të qëndrueshme. Cili do të jetë pragu i TVSH-s për bizneset? Ai që është sot për sot. Dhe ajo që është e rëndësishme për biznesin, përsëri, sot është rimbursimi i TVSH-s. Nuk është sa është TVSH-ja. Sot biznesi vuan nga mungesa e rimbursimit të TVSH-s. Edhe nga mungesa e plot e sinqeritetit dhe respektit nga ana e qeverisë që arrin deri në pikën që thotë që jo, TVSH-ja mund të rimbursohet se ka ligji, po biznesi nuk shfrytëzon si duhet hapësira ligjore. E cila është zgjidhja e Partisë Socialiste për problemin e rimbursimit të TVSH-s? Problemet e akumuluara. Aja është kjo që ne të rivendosim respektin për marrëdhëniet kontraktuale me biznesin. Dhe me marrëdhëniet kontraktuale s'kam parasysh vetëm kontratat me kompanitë që sot po falimentojnë se kanë marrë borxh me idenë që do t'i paguajë shteti dhe shteti nuk e paguan dhe ata s'paguajnë dot bankat, por flas për kontratën që është pushtetuta, që është dhe ligji. Qofse ne nuk kemi gjim respekt për marrëdhënien kontraktuale, dhe qofse shteti sillet si të ishte kompanin vete, por që ka edhe kulaqin dhe kërbaqin, atëre sigurisht që nuk jemi më në kushtet kur jetojmë në kushtetut, po jemi në kushtet kur o burra kushtja dali dhe o burra kusht ka përcej lumin. Vinte tregu i punës, zoti Rama. Cili është koncepti i Partisë Socialiste dhe juaj për sigurimet shoqërore, reformën e pensioneve, kodin e punës? Cilat janë politikat kryesore që ju do të ndihni në këto fusha? Në këtë pikë ka një problem shumë të madh, që është vonesa historike, do ta quaja unë, për të ndërhyrë dhe për të reformuar gjithë këtë sistem. Është një vonesë shumë e gjatë që është shoqëruar dhe me mungesën totale të informacionit që nuk ne e mundësi të bëjmë një vlerësim të gjitha pasojave që ka pasur ajo reforma parametrike e 2002-2012 dhe njëkohësisht të uljes së përqindjes kontributeve. Pra, jemi në kushtet kur kemi mungesë plot informacioni të mjaftueshëm për të ndërmarrë operacionin e domosdoshëm. Por është një reformë e munguar dhe pasojat e saj mund të jenë katastrofike. Zoti Rama, si mendoni ju se mund të zgjidhet problemi i pronësisë në Shqipëri? Dhe ku flasim për pronësi, pyesim për regjistrimin e pronës, për kthimin e pronës, për legalizimin e ndërtimeve pa leje. Cili është koncepti juaj? Pronësia, çështja e pronësisë në Shqipëri ka tre elemente. Elementi i parë është pronari dhe raporti me pronën e kahershme, po themi.
Elementi dytë është fermeri dhe raporti me tokën. Elementi tretë është i ardhuri dhe raporti me shtëpinë pa leje. Këto tre element janë tani më kaq shumë të ndërthurur me njëri tjetrin sa përpjekja për të kapur me njërin, duke lënë dy tjerët, është komplet e kotë, ashtu si kundër dhe zgjidhja e pjesëshme, duke shkuar në një drejtim ose në dy duke lënë tjetrin, është jo funksional. Ne do ta marrim këtë çështje në blok. Dhe të tre këta element duhet të vetë disohen se zgjidhja e problemit të tyre nuk mund të jetë një zgjidhje e atill sa të kënaqë 100% ata dhe të lëri komplet pas zgjidhje dy elementet e tjerë. Besoj që ne jemi shumë qartë në të drejtim, ashtu si kundër besoj se ne jemi një gjendje, dhe këtë e them me shumë përgjithësi, nuk flas më mbi bazën e dëshirave dhe të idesë përgjithshme, por flas mbi bazën e thellimit të drejtim, që të bëjmë së pari një operacion publik të rishikimit të kthimeve dhe kompensimeve korruptive. Dhe për këtë kemi kontaktuar agjenci të specializuara ndërkombëtare dhe kemi marrë miratimin parim që do bashkëpunojnë me ne. Dhe te kjo do të bazohemi edhe në shtënjen në dorë të dokumentave originale të pronësisë si motra të dokumentave të falsifikuara që mbetën në Shqipëri pas ardhjes komunizmit në pushtet. Dhe do t'i marrim nga një vend mik. Së dyti, ne jemi në gjendje sot që themi me përgjegjësinë plot që do të bëjmë rishikimin e të gjitha koncesioneve dhe e të gjitha privatizimeve që janë të dyshuara si në dëm të publikut apo si prodhuese asetesh kriminale. Dhe edhe për këtë jemi duke punuar aktualisht me një agjenci shumë specializuar ndërkombëtare dhe kemi marrë miratimin parim që do punojmë bashkë me ne. Të dyja këto do të na japin mundësi shumë të mëdha për të zgjidhur problemin e pronës dhe për të gjeneruar dhe të ardhura në funksion të kompensimeve të nevojshme aty ku prona fizikisht është pakëtyshme. Zoti Rama, Komuniteti i Biznesit ka shqetësimin e problematikës lidhur me të drejtën e pronësisë intelektuale. Cila është qasja e Partisë Socialiste në lidhje me këtë problem? Tani, ka një ndryshim midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike dhe midis meje dhe kryeministrit se ai zgjidh çdo gjë. Ne nuk zgjidhim dot çdo gjë, më thon drejtë. Dhe tani të themi që do zgjidhim çështjen e pronësisë intelektuale në 4 vitet e ardhshme, do ishte në fakt një gënjeshtër dhe unë nuk dua që të gënjej asnjëri. Por do fillojmë të hedhim hapat e parë, për shembull dhunuesi më i madh i pronësisë të Microsoftit, e dini kush është? Posta shqiptare. Filloj një herë nga tërheqja e dhunuesve shtetëror nga territori i grabitjes së drejtave pronësore intelektuale dhe pastaj të shkojmë dal nga dal edhe drejt private. Pra, kjo është çështje që do marrë kohë, aq më tepër në një vend ku që nga kryetaria e kuvendit dhe deri tek përfaqësuesit më të thjeshtë të popullit shqiptar ngrihen mbi plagjatura dhe mbi dhunim të drejtave intelektuale të tjerëve për disertacione, për doktoratura, dhe në një vend ku pjesa më e madhe e universiteteve janë labirinthe ku qarkullojnë tezat vjedhura dhe ku qarkullojnë doktoraturat vjedhura, edhe për një doktoratur ne kemi qindra doktor, edhe për një temë masëri të trajtuar nga njëri, ne kemi mijëra njerëz me masë. Në këtë aspekt, besoj që ka shumë për të bërë, por
nuk do të jetë një çështje që do të zgjidhet 4 vitet e ardhme. Kjo është e sigurt. Zoti Rama, për perspektivën e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, janë shprehur pro forcat e djathta, forcat e majta dhe UN-i të shprehur qartë në këtë drejtim. Pyetja ka të bëjë me Eurozonën. Si e shikoni ju të ardhmen apo perspektivën në lidhje me Eurozonën të vendit tonë? Tani, unë mendoj që sfida jonë për momentin fatmirësisht nuk janë fatet e Eurozonës. Jemi shumë të vegjël në këndvështrimin tim dhe jemi shumë të detyruar për të zgjidhur ca halle tonat, për të cilat kemi mbështetjen e madhe, fatmirësisht, qoftë Shtetet Bashkuara, qoftë vendeve të Eurozonës. Ndërkohë që padyshim, e ardhmja jonë është atje dhe rruga jonë është drejt Eurozonës. Por ndryshe nga pala tjetër, ne kemi një qasje që procesi i integrimit nuk është një proces prodhimi ligjesh, futje në zarf edhe çuar në Bruksel, po është një proces implementimi i ligjeve që miratojmë dhe është një proces ndërtimi i Evropës këtu. Unë kam thënë dhe duhet ta përsëris edhe këtu, është një gjë e madhe që Shqipëria është anëtare e NATO-s, është një gjë e madhe që Shqipëria është pjesë e kësaj aventure të përbashkët të popujve të Ballkanit drejt Bashkimit Evropian, por qoftë NATO, qoftë Bashkimi Evropian imponojnë një sjellje tjetër dhe imponojnë një rrugtim krejt tjetër nga ky që kemi ndjekur deri tani, ku NATO dhe Bashkimi Evropian i përdorim si shuplaka ndaj opozitës me herë tëra gjatë ditës dhe ku problemi më i madh duket mundohet të tregohet sikur është opozita. NATO dhe Bashkimi Evropian imponojnë ndërtimin e një Shqipërie tjetër. Ky është fakt. Dhe një Shqipëri tjetër do të thotë që kur njerëzit kanë nevojë për bukë, mos i themi NATO. Kur njerëzit kanë nevojë për ujë, mos i themi NATO. Kur njerëzit kanë nevojë për punë, mos i themi NATO. Kur njerëzit kanë nevojë për të jetuar në një vend me institucione dhe në një vend ku e drejta nuk është mall, ku shëndeti nuk është mall, ku arsimi i fëmijës nuk është mall, mos i themi NATO. Dhe kur pastaj faktet dalin në dritë, siç del fakti më i tmerrshëm mendoj unë, që duhet të vëri në alarm çdo prind të vend. Dhe çdo prind të vend duhet ta harrojë fare se çfarë tesre ka. Kur shef që 1 në 2 15-vjeçar janë analfabet funksional, ne mos themi NATO. Kjo është gjëja që duhet ndryshoj esencialisht në politikën e Shqipërisë mbas 23 qershorit. Zoti Rama, çfarë planesh ka koalicioni i majt dhe si e mendoni ju realizimin e bashkimit ekonomik me tregun e Kosovës? Në këtë pikë besoj që ne jemi qartësisht në pararoj, që të mund përdorë këtë fjalë, dhe jemi qartësisht të mirë pozicionuar për të nisur një projekt të madh strategjik të shqiptarëve në dy shtetet dhe për të gjendur mas 4 vjetësh me një realitet ndryshe nga ky që kemi sot. Ne duhet të kuptojmë dhe duhet të veprojmë me shpejtësi në funksion të një fakti. Hapësira shqiptare e Shqipërisë zyrtare nuk mjafton për të përballuar krizën. Dhe fakti që ka një tjetër hapësirë shqiptare me një tjetër shtet shqiptar, mu në kufim e ne, është një avantaj shumë i madh. Ashtu si kundër është një avantaj shumë i madh që sot Ballkani është tjetër në basë të taj marveshe që u firmos. Dhe Ballkani tjetër duhet parë si një hapësirë ekonomike. Dhe në qovë se ne, partnerët, Brukseli, Washingtoni, në shikojnë gjithkohës si hapësira ku s'duhet ketë probleme, ne du të shikojnë Brukselin si vëndin ku duhet të shkojmë me propozime dhe që duhet të sfidojmë me projekte zhvillimi, me projekte rajonale
dhe me projekte bilaterale. Është plotësisht e mundur. Unë kam folur me kryeministrat në rajon dhe ju siguroj se ka një rritje të madhe të ndjeshmërisë në të drejtim. Janë betishëm edhe të tjerë që janë në vende që janë më mirë se sa ne sot, që rruga e ecjes unilateralisht në raport me integrimin dhe në raport me Brukselin është një rrugë që nuk ka frymarrje të gjatë. Ndërkohë që bashkarisht mund të hapim një rrugë shumë më të gjerë. Dhe po filloj, ne na duhet të bëjmë një projekt urgjentisht për sigurinë energjetike, duke filluar nga hapësira shqiptare dhe duke shtrirë dhe në rajon. Jeni të sigurt që një projekt i zhvillimit në këtë drejtim do të sjellë investime shumë më të mëdha, sepse do të zgjeroj hapësirën. Dhe kjo është një gjë që ne kemi të konfirmuar nga kontakte me qeveri dhe me kompanit mëdha. Së dyti, ne duhet me patjetër të unifikojmë ofertën turistike me Kosovën. E ka pasur në admadhnia, logarita, që atere. Po këta në admadhnin e pëlqenë vetëm se vristë opozitarë. Nuk e shohin asnjëherë për gjërat që realisht i kishte mirë. Ne duhet dhe unifikimi i ofertës turistike shton kohën nga 1 muaj e gjysmë, 2 muaj e bën shumë më të gjatë. Dhe shton potencialisht dhe numrin, plus që shton edhe impaktin e hapësirës shqiptare si imazh. Së treti, ne duhet me patjetër të bëjmë bashkimin doganor. Nuk duhet të ketë më probleme patatefobie edhe qimentofobie në kufirin e Shqipërisë me Kosovën, dhe ai kufi duhet të jetë njësoj si kufiri i Fierit me Vlorë, nga i pamja e qarkullimit të mallrave. Ne patjetër duhet të shkojmë me shpejtësi drejt një plani strategjik të rajonalizimit prodhimit bujqësor dhe blektoral, jo vetëm në Shqipëri, po bashkë me Kosovën, dhe të shfrytëzojmë potencialet e mëdha që kanë këtë drejtim Shqipëria, por dhe eksperiencën e madhe që është akumuluar në Kosovë. Dhe kështu, të japim prioritet prodhimit shqiptar, duke i dhënë prioritet zhvillimit intensiv të agrobiznesit. Për agrobiznesin ne kemi një plan të veçantë për të nxitur hapjen e industrive, hapjen e zhvillimet në këtë industri, duke vendosur, duke hequr taksat për një periudhë kohe dhe duke bërë lehtësi atje. Dhe unifikimi i sistemit arsimor është i domosdoshëm sepse arsimi është ekonomi. Dhe politikat arsimore janë politika ekonomike afatgjate. Zoti Rama, pyetja e fundit dhe kemi fare pak orë, 1 minutë diçka. Është pyetje nga gabimi i politikës fiskale në tregun aktual. Vjetre ekzistenca e shumë pak mënyrave të ndërhyrjes financiare. A synoni ju të punoni në të drejtim për mes nxjerrje se një legislacioni të ri, apo ngritje se institucionere? Tani, legislacion të ri ne mund të bëjmë se dhije që ne se kemi problem. Këto tre ligje se si u krijua situata që në mbedhen këto si në mes se përgjithsisht aprovim ligje se ne bëjmë kollaj. Por se do flas për tre ligje tani, po e kam fjalën që për të bërë ligje ne jemi më të kollajshëm. I bëjmë ligjet shumë më kollajshëm se ç'i bëjnë edhe francezët dhe amerikanët, edhe gjermanët nuk diskutohet, sepse përgjithsisht për ne ligjet janë opsionale. Apo jo, që mund zbatohen, mund mos zbatohen, kush kur duhen zbatohen, kush duhen zbatohen. Për deputetët vlejnë, për qytetarët vlejnë, për ata që kanë lekë vlejnë, për ata që s'kanë lekë vlejnë. Do më thonë, nga kjo pikpamje nuk është çështje aq legislacioni se sa implementimi. Dhe sigurisht që për mua historia e re mes qeverisë dhe biznesit fillon vetëm në momentin kur biznesi vendoset në pjedestal. Dhe kur çdo biznesmen konsiderohet njësoj si një artist, njësoj si një këngëtar, dhe për suksesin e tij vihet në qendër të skenës. Jo si sot që suksesi, sa më i suksesshëm aq më shumë duhet të ngjipesh se mund të vinë të bënë një gjë më të madhe, dhe sa më i suksesshëm aq më frikë duhet të kesh të bësh reklam se të vjen edhe një kriminal edhe të merr
suksesin bashkë me jetën. Kështu që ne do të vendosim biznesmenin shqiptar suksesshëm në qendër të vëmendjes dhe do të vëmë në piedestal çdo biznesmen dhe çdo supermarje që do të ketë marrëdhënie korrekte me shtetin, ashtu si kundër, qëllimi është që bashkarisht të ndërtojmë një shtet që të ketë marrëdhënie korrekte kontraktuale me biznesin. Faleminderit zoti Rama, nëse nuk kemi ndonjë mesazh të përshtatshëm për botën dhe komunitetin e biznesit. Unë kam mesazhin, po ju tha që do bëjmë fushat elektorale. Jo mesazh elektoral, rreth 1 minutë keni në dispozicion ose mund ta evitojmë si doni ju vezi. Tjetër kam unë mund të them rrof 29 dori dhe këta e kuptojnë vetë se për çka 29 e kam fjalë. Zoti Rama, unë falenderoj në emër të organizatorëve dhe të pjesëmarrësve në sallë për përgjigjet që dhatë sot në forumin ekonomik.